Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të NTV-s, mirëmbrëma të nderuar miq, përshëndetje, unë jam Krishnik Osmani, u flas nga këtu nga Puls 7 në NTV Televizion, mirë si u gjejtë gjithëve në këtë takim të radhës, këtu në NTV Televizion, ashtu si që kemi qenë bashkarisht në kontakt në përmjet faqes time në Facebook, ju kam njoftuar që këto tre ditë unë nuk kam qenë në Shqipëri, pas daljes fundit, pas emisionit fundit live, kam qenë në zonat pranë konfliktit. Në përpjekje për të kuptuar diçka nga lufta e madhe në Ukrainë dhe nga ajo luftë e cila do të ketë pasoja të drejtë për drejta nga jetët tona. Çfarë kuptova unë atje? Çfarë mësova më shumë që nuk e dija më parë? Ku po shkon bota? Çfarë po ndodh në Partinë Demokratike në Shqipëri? Çfarë po ndodh me Sali Berishën? Ai ishte rikthyer, ai është rikthyer tashmë në Partinë Demokratike, në kryet Partisë Demokratike, pas një lufte dhe pas një betejet të gjatë me dyrt e blinduarat të lulzim bravo, si që e quan të Berisha, dhe që tashmë ka kërkuar që ai të mos thiret më, apo të mos etiketohet më si lulzim bravo, por si deputeti Basha. Çfar po luhet të kulisat e Partisë Demokratike? Çfar po ndodh atje? Cila është strategjia e Sali Berishës për të hequr non gratën? Cila është marrëdhënia e tij e komplikuar me amerikanët? Çfar po ndodh me ambasadën amerikane në Tiranë? Përse ata ja kanë zgjedhur që të heshtin në këto moment apo janë duke përgatitur zhvillimet të tjera, a ka parti të tjera që priten të lindin për të ndarë dhe për të përçar akoma më shumë opozitën, kush janë ato parti? A ka vërtet shoqëri civile të pavarur në Shqipëri, ashtu si shpërpiqen të na i servirin një pjesë e madhe e medjave të establishmentit Tiranës, cila është strategjia e grupit tashmë që ka humbur betejën brenda Partisë Demokratike, grupi i të dështuarve nëse do t'i quajmë atyre në mënyrë të tillë, apo grupi i humbësve. Çfarë është duke ndodhur në Ukrainë, çfarë do të ndodhë atje me të ardhmen tonë, me të ardhmen e luftës atje, çfarë pritet dhe çfarë na pret të gjithëve ne. Incineratorët, spaku ka prerë disa fleta arresti sot për disa njerëz që janë gjetur të implikuar në aferën marramëndse qindra miliona euroshe të incineratorëve. Kush janë kurbanët e radhës që do t'i bëj Edi Rama për të shpërlar, apo për të glorifikuar, apo për të risjedhur në skenë, për të pastruar, apo për të kryer atë vetë pastrimin e qeverisë tashmë shumë të konsumuar dhe shumë të zhytur në afera korrupsioni dhe në një mega makineri korrupsioni që sipas gjasave po mbulojnë njëri tjetrin, njëri pas tjetrit pra. Për të gjitha këto, unë do të ndalem të flasë sot shumë shkurtimisht për ajsa në lion koha që kemi në dispozicion me këtë emision, dhe do të përpiqem që ti bashkarisht me qetësi të ndalemi tek të gjitha ato çështje, tek gjitha ato zhvillime, të cilat ne nuk na lejojnë t'i dëgjojmë në ekranet e tjera. Janë disa çështje të cilat nuk i thonë. Nuk i thonë sepse ata nuk duan që të flitet për to. Nuk i thonë sepse shumë gjëra zbulojnë pjesën tjetër të padukshme të zhvillimeve në nëndheun e politikës Tiranës, si po përplasen klanet e Tiranës, çfarë është duke ndodhur atje me këto përplasjet e nëndheshme dhe si për tokës pra. Ju e kuptoni të gjithë që shqiptarët ndjekin informacionin që u vjen nga media, nga portalet, dhe pjesa më e madhe e këtyre informacioneve vinë në mënyrë të qepur me shumë kujdes nga një regji qendrore e cila përpiqet vazhdimisht që të kontrolloj njerëzit. Unë do të përpiqem shumë shkurtimisht të ndalem të këtë gjitha këto pika për të dhënë një informacion më tepër, për të dhënë një dritare më tepër, ndoshta një këndvështrim tjetër, ndoshta diçka
që ju keni nevojë ta dëgjoni dhe ta analizoni, ashtu siç jeni mësuar të bëni vazhdimisht, shqiptarët janë prej popujve që vazhdojnë të kenë një varësi të jashtëzakonshme ndaj politikës. Ne konsumojmë shumë politikë. Dhe kjo është e vërteta, por problemi është kur do të vijë ai moment që ne shqiptarët të mos e lejojmë vetëm të merret politika me ne, por të merremi ne me politikën. Çështja është që ditët e fundit ka patur zhvillime të mëdha në kampin e opozitës, zhvillime të cilat na tregojnë të gjithëve se gjërat mëdha janë duke ndodhur atje dhe në këtë vend. Cilat janë këto gjëra që po ndodhin? Ka ende një tentativë më njëherë pas njoftimit të Sali Berishës se Partia Demokratike tashmë e kaluar në ndërtimin dhe dirigjimin e plot të Sali Berishës do të hidhet në protesta dhe në revolta masive kundër qeverisë së Edi Ramës. Më njëherë ajo që quhet shoqëri civile ka vrapuar të shpejtojë dhe ka shpejtuar që të marrë dhe të nisë këto revoltat e tjera për çmimet e naftës, për çmimin e vajit, dhe duket qartë që është një garë e vërtet se kush do ta marrë në patronazh zemëratën e shqiptarëve, që tashmë është evidente. Është një zemërat të cilën duhet dikush ta marrë, duhet dikush ta ambalazhojë, duhet dikush ta paketojë dhe t'ua servir atë shqiptarëve si në formën e një alternative politike që ka për synim të largojë këtë qeveri që është dhe të sjell një qeveri ndryshe. Çështja është se më njëherë pas njoftimit të Berishës për nisjen e aksionit të protestave nga opozita, dolën çunat dhe gocat e shoqërisë civile dhe thanë jo, do të bëjmë ne protesta. Këta çunat dhe gocat e pavarur nga politika, ne kemi rënë dakord që nuk janë të pavarur. Nuk janë të pavarur sepse vinë nga një parti politike dhe ajo është nisma thuri, ne kemi thënë. Dhe askush nuk mundet të na i shesë ne si apolitike, si lëvizje jo politike. Vinë nga nisma thuri, vinë nga lëvizje dhe nga organizatat të tjera të financuara nga spekulanti George Soros. Bukur shumë. Ne duhet të athemi shqiptarëve të gjitha këto, në mënyrë që ata të mos gënjehen dhe ata të mos zhgënjehen. Të bëhen protesta, pa tjetër që të bëhen protesta. Nga shoqëria civile, nga nisma thurje, nga Partia Demokratike, LSI-a, PSHA-ja, pra cila do parti që të bëj, le ta bëj. Por të mos thonë që këto janë protesta apolitike, sepse kjo është tallje me inteligjencën e njerëzve. Kjo është tallje me inteligjencën, me minimumin e inteligjencës së njerëzve. Dhe ne nuk do ta lejojmë këto që të ndodhë, qoftë në raport të drejtë për drejtë me ne, por qoftë dhe me publikun shqiptar, të cilin nuk ka të drejta tall as ta fyjë askush, duke u paraqitur, apo duke u shfaqur si nisëm e pavarur, jo politike, dhe ky është skenari, kjo është regjia të cilën e ka përgatitur, e kanë përgatitur të gjitha studiot e Tiranës, dhe ata përpiqen që të bëjnë shqiptarët për budale. Në shqiptarët mund të jenë të varfër, janë të vjedhur, janë të grabitur, janë të poshtruar, janë prej 80 vitesh pa shtetë. Shqiptarët kanë një republik false, tërsisht idiote, që nuk u përket atyre. Ata nuk kanë lidhje shpirtërore, emocionale, kulturore, adetare me këtë republik idiote, të cilën e kanë lënë, e kanë marrë peng një grusht të përdalësh, të cilët vrapojnë dhe punojnë çdo ditë, që jo vetëm të kontrollojnë lojën, por të kontrollojnë edhe alternativat politike dhe qasjet politike, dhe ky është fataliteti dhe kjo është fatkeqësia jonë më e madhe. Dhe ne nuk do të lejojmë që ju të na thoni ne jemi apolitik. Bukur shumë.
Rikthimi i Berishës në Partinë Demokratike ka ngjallur një debat të madh. Pikë së pari, ai ka treguar se një 77 vjeçar vazhdon të ketë energji dhe fuqi për të ngritur nga hiri, siç e kanë komentuar, dhe për të ngritur nga asgjëja. Pra, pas shkatërimit total, pas gjitha sulmeve, pas gjitha luftimeve, ai tregoi se i adori. Pyetja që çdo shqiptar bën sot, me të drejtë, a nuk ka më Shqipëria bi dhe bia nënash, o njerëz, që ne të kthehemi prap të shohim Sali Berishën si shpresën e vetme të kombit? A nuk ka në këtë vend djem dhe vajza të shkolluar në lindje, në perëndim, në Kinë, në Tajvan, në Amerikë, në Zimbabwe, në Sri Lanka, në Republikën Demokratike të Kongos, në Tanzani, në Francë, në Paris, në Sorbonë, në Oxford e kudo? A ka në këtë vend bi nënash të cilët munden të shpëtojnë Republikën e shkatërimit dhe të mjerimit? Apo ne jemi një Republikë e cila është e destinuar përjetësisht të drejtohet dhe të qeveriset nga Tresha, Meta, Berisha, Rama dhe ata vendosin dhe kush janë satelitët e tyre? Kjo është një pyetje që e bëjnë të gjithë shqiptarët sot. Mërë po ka ky vend burra e gra apo s'ka? Unë do ju flas ashtu si që kam folur vazhdimisht, dhe unë ju falenderoj që na përkrahni, më mbështesni dhe që jeni arsye ekzistencës time, dhe përkrahja dhe mbështetja juaj, të cilën me shumë dëshirë do të kërkoja që ta vazhdoni ta bënit besnikërisht si që keni bërë dhe i sot, të vazhdoj, ndaj gjej rastin t'ju kërkoj t'i shpërndani këto mesazhe, sepse nuk do t'na lejojnë t'i themi pafundësisht, dhe nuk do t'na lejojnë në çdo ekran t'i themi, sepse prishet skema e kastës. Prishet skema e të mëdhejve lartë. Nuk do t'na lënë pafundësisht. Merë një letër dhe një laps, po pi macchiato, kafe, çaj, cappuccino, çfarë duash ti, mbaj ca shënime. Sepse nesër mund t'i jetë vonë. Pyetja që lindë është, çfarë do të ndodh me ne? Ju lutem vazhdoni shkruani komentet, sepse në fund unë do të gjej një minutazh për t'ju kthyer, sepse kam patur pyetje inteligjente dhe shumë të rëndësishme. Ajo që ndodh në këtë vend është, a mundet që ky vend nuk ka më shpresë përveç Berishës? E vërteta është që në këtë moment ku jemi, opozita po tregon qartë se i vetmi person që mundet të bëjë ndonjë lloj zhurme apo ndonjë lloj goditje fatale për pushtetin është Sali Berisha. Pse? Sepse të bësh politikë në këtë vend, miq, duhet të kesh shumë para. Duhet të kesh shumë pushtet. Ne nuk duhet dhe nuk mund ta gënjejmë njëri tjetrin. Nuk bëhet partia me facoleta. Nuk bëhet opozita pa para. Nuk bëhet opozita pa pushtet, pa lidhje, pa mbështetje popullore masive. Ju i doni ata. Ju nuk i doni të rritë, populli ynë nuk i do të rritë. Pse nuk i do? Sepse në këtë vend, atyre u është krijuar përshtypja që nuk ka mundësi të fitosh, as të kthehesh, as të kesh një parti të fortë, as të bësh një parti të fortë nëse je djalë dhe vajzë e shkolluar, por duhet të jesh një miliarder. Dhe kjo është arsye që shqiptarët i kanë sytë o tek Rama, o tek Berisha, o tek Meta, ose tek njerëzit që janë shumë pranë tyre, sepse ata e dinë që djem dhe vajzat e ri, që nuk mbyllin dot muajin me ato shkollat e tyre të famshme që kanë mbaruar, nuk mbajnë dot parti. Nuk mbajnë dot media. A dini sa para duhen për të mbajtur një media në këmbë? A dini sa para duhen për të mbajtur një gazetë në këmbë?
A dini sa para duhen për të kontrolluar dhe për të hapur deg partish organizatash në gjithë Shqipërinë? Dhe shqiptarët nuk janë të gatshëm të paguajnë për këtë. Sepse ata mendojnë se parat që do të duhen për të shpëtuar ata do të vinë nga ambasadat, do të vinë nga George Soros, do të vinë nga të tjera ambasada dhe skuta të organizatës ndërkombëtare të falimentimit popullit. Shqiptarët ende, dhe kur them shqiptarët, jo të gjithë shqiptarët, por një pjesë dërmuese e tyre besojnë se parat për të shpëtuar ata dhe Republikën e Mirimit do të vinë nga ambasadat e huaja. Dhe një pjesë e madhe e shqiptarëve paradoksalisht mendon se janë ambasadat e huaja, janë ambasadorët e huaj. Veçanërisht Soreka, Jurikim dhe ambasadorët kryesor, të vetmit ata të cilët munden ta financojnë shpëtimin e Republikës, dhe ky është një mendim dhe një perceptim i gabuar. Ne duhet ta kuptojmë se sot jemi në emergjencë kombëtare. Dhe ajo që e solli Berishën si alternativë nuk është asgjë tjetër, përveç se fuqia e këtij 77 vjeçari politikani i cili prej 30 vitesh një kulisat, një rrugicat e mentalitetit të këti populli, si kurse një skemat e reja dhe të vjetra të koridoreve të politikës këtu në Tira. Pra janë shqiptarët, ata të cilët kanë vendosur kështu, sepse shqiptarët nuk besojnë se mund të ketë të rinjë apo të reja, sa do të shkolluar qofshin, që të mposhtin këtë fuqin e mbi natyrshme që quhet Edi Rama. Ata e din shumë mirë këtë dhe po përpiqen që të na tregojnë se e vetmja mundësi për të bërë opozit në këtë vënd, e vetëmja mundësi për të bërë politik në këtë vënd, o është Sali Berisha, o është Edi Rama, o është Ilir Meta. Disa gazetarë kanë folur në për disa emisione dhe kanë thënë, po mirë, a ka alternativë, a ka mundësi realisht në këtë vënd, që fytyrat e reja, figurat të reja, të rinjë dhe të reja, të shkolluar, të arsimuar, të zgjuar, të mëndshur, të informuar, a ka realisht mundësi që ata të riciklohen, pra të hidhen në fushën, në fush betejën politike, si produkt i ri politik, që do të sjell një lloj avancimi sociokulturor dhe politik për shoqërinë shqiptare? E vërteta është se do të jetë shumë e vështirë që kjo të ndodhë, edhe pse kjo është nuk është e pamundur. Do të jetë e vështirë sepse mendësia jonë si popull dhe kultura jonë si popull tregon se në këtë vend, nëse nuk je i fortë financiarisht, ekonomikisht, nëse nuk je biznesmen i madh, nëse nuk je njëri me tarafe, nëse nuk je njëri i fuqishëm, ata, njerëzit, po jo vetëm këtu, po në gjithë botë, njerëzit anojnë nga më të fortët, njerëzit anojnë nga fuqia, nga paraja, nga pushteti, njerëzit anojnë nga anon ari. E gjithë çështja është që Berisha i adoli të rimarë PD-n dhe të thyej dyert e blinduara të Lulzim Bravës tashmë të deputetit Basha si pas preferencës më të fundit të Sali Berishës. Ai është takuar gjithashtu me Enkeled Alibeajn, kryetarin në detyr si pas statutit Partisë Demokratike,
është takuar me të në cilësinë e kryetarit grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe ka ftuar të gjithë grupin e pështymës që të bëhen pjesë tashmë e Partisë së Bashkuar Demokratike. Berisha mund të ketë drejtë si një lojtar i vjetër dhe si një dhelpër e vjetër e klasës politike shqiptare, që i njeh mirë kulisat e këtij vendi. Aritmetika mund ta detyrojë atë që në pozitat e triumfatorit të bëjë ftesë dhe të hap krahët për të gjithë, duke thënë se ai dhe Partia Demokratike i kanë krahët e hapura edhe për ata që kanë pështyr, edhe për ata që kanë shar, edhe për ata që kanë gjuajtur me gaz lotësjellës, antarët e Partisë Demokratike në janarin që shkoi, edhe ata që kanë çar me dërasa, me hujmë dhe me gur kokat dhe i kanë përgjakur kokat e të moshuarve që kanë shkuar për sliruar Partinë Demokratike. Dhe njëri nga përfaqësuesit e grupit të themelimit, rithemelimit të Partisë Demokratike, Zoti Flamur Noka, e dëgjova duke thënë se në Shqipëri janë falur gjaqet dhe përderisa në këtë vend edhe gjaku është falur, është më së e natyrshme që ne të falim njerëzit që na kanë sharë, na kanë fyer, ofenduar, apo mund të kenë bërë një mit zezat me ne. E vërteta është që këtu ka një problem moral. Problemi moral me këtë çështje, edhe pse politika është imorale në pamje të parë, nuk duhet të jetë e tillë, por kulisat e saj dhe mënyra se si ajo funksionon, politika është e ndyrë dhe imorale. Dhe ajo nuk është e tillë sepse vetë ekziston si e tillë. Ajo është imorale sepse ata njerëz që merren me të për arsye se të ndershmit rrin anash dhe nuk angazhohen, ata e përcjellin imoralitetin e tyre brenda politikës dhe politika nis e shfaqet imorale për arsye të imoralitetit të njerëzve që e përfaqësojnë ato. Për këtë arsye ne duhet të përpiqemi të kuptojmë se Berisha kur i fton këta të bëhen pjesë, Saljani, Duma, Enkeleda Liberaj, Gazmend Bardhi, etj. Ai bën llogari në pozitat e triumfatorit që don të grumbullojë çdo lloj zemërate sepse nesër i kap Edi Rama, bëjnë një parti tjetër, ose sipas Berishës mund t'i kap dhe Juri Kim, dhe mund të hap një parti tjetër me ta. Mund t'i kap dhe kushdo tjetër dhe mund të hap një parti tjetër dhe kjo pamundson rikthimin e Partisë Demokratike në pushtet. Pra aritmetikisht Berisha mund të ketë të drejtë. Problemi është që këtu ka një nonsens që nuk shkon. Pse? Sepse luftëtarët që tu gjendën doktor në ditët e vështira, nuk mundet të thuhet atyre që këta që më na pështyn dhe na gjuajtën me gaz lotësjellës dhe që na sollën policinë e Edi Ramës dhe na çan kokën me gur, këtyre tani do t'u themi gjithë rikthehuni. Këta do rikthehen, të vjetrit do rikthehen, ata që tradhtuan opozitën do rikthehen. Atëherë luftëtarët do të mbeten sërish jashtë, sepse nuk ka më vend për gjithë. Si zgjidhet kjo çështje? Unë nuk e di si zgjidhet sepse nuk jam as përfaqësues i PD-s, as i ngarkuar me zgjidhjet e halleve të PD-s. Por problemi qëllon këtu. Si mundet t'u hapësh dyert njerëzve të cilët nuk njohin ekzistencën tënde? Njerëz të cilët nuk pranojnë se ti ekziston. Njerëz të cilët thonë
ti e ke emrin non grat. Atëherë këtu po luhet një diçka të cilën ne duhet t'ia shqerojmë shqiptarëve. Ose do të gjendet një formulë për bashkimin e të gjithë elementëve të opozitar. Por t'u përballur me qeverinë e cila po vrojton me qetësi nga larg çfarë është duke ndodhur në kampin opozitar. Ose këtu kemi të bëjmë çdo kush mund ta dyshoj dhe mund ta kalkuloj se Sali Berisha ka patur një skenar të paraprgatitur me Lulzim Bashën dhe me grupin të cilët nuk lanë gjë pa bërë, nuk lanë gjë pa thënë për të rikthyer veten e tij në Partinë Demokratike sipas një skenari që ua pamundson amerikanëve të kuptojnë se ai është rikthyer me marrëveshje, por duke krijuar paraprakisht një skenë përplasje me Lulzim Bashën, i cili nuk kishte asnjë mundësi t'u thonte amerikanëve jo. Dhe në këtë mënyrë, duke krijuar dhe inskenuar një situatë, një përplasje imagjinare me Lulzim Bravën, të cilin sot doktor Berisha nuk lejon më t'ia shajë njëri, pasi e përfundoi misionin, mund të kemi një përpjekje apo të gjithë të drejtën për të menduar qoftë dhe hipotetikisht se ky ka qenë gjithi një skenar të cilin po ta flisnim në fillim mund të dukej si konspiracionist. Dhe cili ishte skenari? Një dakordsi me Bashën për të luajtur një film dhe një përplasje imagjinare në sytë amerikanëve dhe një dorëzim të Bashës përballë mega makinerisë Berishiane e cila pa asnjë diskutim kontrollon opozitën dhe Partinë Demokratike që është partia e tij. Dhe kjo nuk ka më asnjë dyshim. Deri sa mbritëm sot në këtë skenar në të cilin Lulzim Basha i thot Jurikimit: "Zonj, unë e bëra timën, ju më lat në balt, unë nuk kam më fuqi të përballem me doktorin." Doktori letë kthehet në PD, unë po tërhiqem. Lulzimi tërhiqet deri në një moment të dytë, duke pritur që biologjia e doktor Berishës të shkoj drejt konsumimit tërësor, për arsyet moshës, dhe duke pritur një moment të dytë, në të cilin a i mund të synoj të rikthehet, apo do të bashkohet opozita për arsye aritmetike të cilat i bën mirë llogarit doktori dhe e kupton se për të rikthyer në pushtet dhe për të kthyer Partinë Demokratike në pushtet i duhen plot 700.000 vota. Dhe sot janë duke folur të gjithë, nëse këto 700.000 vota ai mund t'i marrë vetëm me konservatorët apo jo. Këto 700.000 vota nga do t'i marrë, si do t'i grumbulloj. E vërteta është që interesimi i madh i doktor Berishës për disa emra të cilët nuk përfaqësojnë asgjë përveç se vetët e tyre. Nuk përfaqësojnë asgjë përveç se enturazhit sorosian të cilin Berisha pretendon se po sulmon në Tiranë. Këtë do ta marrim vesh në ditët në vijim. Por ne nuk na ndalon dot askush që të ngrem pyetje. Kush janë njerëzit e Sorosit dhe të anti-Sorosit në Partinë Demokratike? Dhe në qoftë se Sali Berisha do të marrë njerëz të cilët i ka prodhuar George Soros dhe do t'i marrë tek partia e re, tek rikthimi i tij, cili është sensi logjik ndërmjet disa sorosianëve të rikthyer nën tyrelën, nën tutelën dhe nën autoritetin e burrit, e pushtetarit të Forca Liberisha, i cili lufton George Sorosin dhe që ka një përplasje të fort
nderi dhe ekzistenciale me të, sa i përket non gratës. Ne duam ta dim këtë që t'ua themi shqiptarëve. Për ndryshe, shqiptarët dhe ne dhe të gjithë bashk kanë të gjithë të drejtën të mendojnë se kjo është një marrëveshje që indirekt, në mënyrë indirekte, krijon mosbesim dhe i dhuron Ramës mandatin e katërt në të mes. Populli shqiptar është duke shpërthyer. Populli shqiptar ka mbritur pikën e vlimit të zemratës së tij. Në vitin 1789, mbretëresha e Francës, Marie Antoinette dhe bashkëshorti i saj, bënin jetë luksi bashkë me obortarët jetë shfrenuar. Ashtu si zhbën Paria e Tiranës sot, Marie Antoinette aso kohe mbretëresh e Francës ka thënë fjalën e saj të madhe. Në qoftë se nuk kanë bukë, le të hanë biskota. Në qoftë se nuk kanë bukë, le të hanë biskota. Pjesa elitare e historianëve francez kanë thënë se kjo ishte fraza që u bë shkak për ndezjen dhe shpërthimin e revolucionit francez, i cili u kurorzua me dërgimin në gjotin të mbretëreshës Marie Antoinette dhe bashkëshortit të sa. E njëta situatë është sot me shqiptarët dhe popullin shqiptar. Ata e kuptojnë që Paria e Tiranës u ka thënë në mënyrë të pa deklaruar, po nuk patët bukë, hani biskota. E vërteta është se sot kanë ndodhur disa arrestime, të cilat kanë për qëllim të tregojnë se qeveria po bën përpjekje dhe po i dorëzon, po ja dorëzon drejtësisë së re spakut të korruptuarit e saj. Madje një flet arresti është njoftuar edhe parlamenti për një deputet të Partisë Demokratike, të Partisë Socialiste, i cili kërkohet të arrestohet si përfshir në aferën e incineratorëve. Ata duhet na thonë, janë duke na thonë, që këta peshqit e vegjël i kanë bërë korrupsionin, e kanë konsumuar aktin e korrupsionit, pa dijenin e shefave të tyre. E vërteta është që këta peshqit e vegjël, përveç se idiot dhe të babzitur, janë edhe hutaq të kapur dhe vegla, marioneta, të cilat përdoren nga të mëdhejt dhe nuk din se ku hedhin firmën e tyre. Zyrtari një ministrie dhe nuk di se ku hedh firmën tënde, po nga jeti, nga cila shpell ke ardhë dhe të kanë sjellur aty. Nga cila shpell të kanë zbritur, nga cila grop të kanë sjellur, nga cila kënet të kanë sjellur, në zemër Tiranës të bën të veshën me pushtet, të futën ministri, dhe ti ka pozicion, ka dhe stilo lap, zvull dhe nise hedh firmat. Ti ku e hedh firmën tënde që thua zdigje, të mdhejt lartë, i detyrojnë këta të veshlit, që të hedhin firmat, dhe ata dalin shëtisin. Harxojnë, marin haracin, ndërsa peshqit e vegjël
përfundojnë në burg. Deri kur do të përfundojnë në burg, kjo nuk i dihet. Por, ju zotëri, është e vështirë t'i gënjeni shqiptarët dhe të thoni se ata i kanë hedhur këto firma pa dijenin tuaj, pa dijenin e të mëdhejve, pa dijenin e të parëve të tyre. Ne nuk e besojmë këtë. As shqiptarët nuk e besojmë këtë dhe as kanë për ta besuar kur këtë teatr. Dhe gjithçka që ne duhet ngrem sot si pyetje, pyetja më e madhe që duhet ta bëjmë sot është, a janë, a mund të mposhten këta njerëz që kanë kaq shumë miliona euro korrupsion mbi supe, apo jo? Kjo është një përgjigje që duhet ta jepni ju. Se cili prej jush e di këtë përgjigje. Dhe se cili prej jush duhet ta ketë vetë një përgjigje për këtë. A ka mundësi që këta peshqit e vegjël të hedhin firmat e tyre, edhe idioti më i madh nuk e bën? Po si ka mundësi të hedhësh firmën diku dhe ti të mos dish dhe të mos e kuptosh që nesër do të shkosh në burg, zotëri. Nesër do të shkosh ke burguzi, si shtot popull. Nesër do t'i nxjerrin për i hundësh ato euro dhe ato dollar që i ke fituar, sepse paria dhe të mëdhejt që t'kan vën aty dhe t'kan vën mundësin të fitosh 2 lek, nuk lën shenja gishtrinsh tek vëndi i krimit. Dhe ti si popull, ti si zyrtari ullët, që të duket vetja si kur ke mbritur majat dhe nisë dhe hedh firmat aty për qef, do të paguash sot. Do të paguash sepse ti, përvec se je i korruptuar, je dy fish i korruptuar, sepse e dije dhe e bëre një gabim, ke dëmtuar edhe shtetin, edhe vetën tënde, dhe dy fish na ke dëmtuar dhe ne duke na idiotizuar si popull. Dhe duke na treguar se firma jote u hodhë se ti e dija apo se ti nuk e dija. Kush po e kontrolon lojën në Shqipëri? Për para disa ditësh, pas ka ardhur një shkrimtar, Palumbo, Mat Palumbo, ka ardhur dhe ka qenë i pranishëm në Tiranë për promovimin e një libri kundër George Sorosit. Ky personazh që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i shoqëruar nga zonja Evi Kokalari, ka patur një takim në Tiranë me Sorosian dhe me anti-Sorosian, të cilëve u ka njoftuar, u ka dhuruar librin e tij që ka shkruar për George Sorosin. Një pyetje e rëndësishme këtu, në këtë vend, lind sot, dhe ajo është: kush e ka sjell zotin Palumbo në Tiranë? Mat Palumbo. Kush ja ka bërë atij agendën? Dhe kush i tregon këtij amerikani republikan në pamje të parë se kush është Sorosian dhe kush nuk është Sorosian në këtë vend? Kam një pyetje për zonjën Kokalari, e cila në një intervist televizive u shpreh dhe tha se reshti i parë i njerëzve që kishin dalë të presin Palumbon ishin Sorosian dhe këtë kishte konstatuar populli si pasaj. Pyetja ime për këtë zonjën është: me cilin autoritet, zonjë, ju vendosni se kush është Sorosian dhe kush nuk është Sorosian në këtë vend? Kush jeni ju? Cila është natyra e lidhjes tuaj me opozitën shqiptare? Kush ju delegon ju të drejtën për të përfaqësuar rrymën anti-Sorosiane? Dhe përse
ju i shihni disa personazhe dhe nuk i shihni disa të tjerë, dhe përse ju e dërgoni si ndërtuese e kësaj agjende Mat Palumbon tek Sorosianët më të përbetuar të Shqipërisë, më të betuar të Shqipërisë, duke u treguar shqiptarëve se nuk keni lidhje. Unë do dëshiroja shumë që për të mirën e aksionit opozitar, edhe zonja Kokalari e shfaqur ngushtësisht pranë Sali Berishës, edhe Sali Berisha vetë t'i bëjnë disa shpjegime të cilat e ndihmojnë aksionin opozitar të ketë transparencë. Cili është misioni i zonjës Kokalari? Cila është detyra e saj dhe kush e ka ngarkuar atë të shpërndaj të sera sorosizmi dhe antisorosizmi për luftëtarët aktivistët politik në Shqipëri dhe mbi ç'baza zonja i vendos këto kritere. Cilat janë kriteret të cilat duhet të plotësohen që të konsiderohen njerëz të caktuar sorosian dhe të tjerë antisorosian? Unë i kam këto pyetje qartësisht me zonjën që nuk e njoh nga afër dhe personalisht, dhe shpresoj që ata që e njohin zonjën t'ja delegojnë këto pyetje, t'ja bëjnë asaj dhe t'ja bëjnë edhe doktor Berishës. Sepse kjo do të ndihmonte që të mos kompromentohe stili i të bërit antisorosizëm në Shqipëri, sepse edhe krijimi i inflacionit në antisorosizëm e dëmton rënd doktor Berishën, Partinë Demokratike, të gjithë aksionin opozitar. Sepse shqiptarët i kuptojnë mirë disa gjëra. Kush jeni ju që vendosni se kush është sorosian dhe kush nuk është? Kush jeni ju që vendosni se kush është sovranist dhe kush nuk është? Mbi ç'baza dhe mbi ç'kritere dikush është sorosian dhe antisorosian? Mbi ç'baza dhe mbi ç'kritere, mbi ç'njësi matëse, matet sovranizmi e djathtizmi apo konservatorizmi i dikujt? Pasi, zonja Kokalari, të cilës unë ja drejtoj këto pyetje, dhe të pasionuarve pas zonjës, kam vënë re se kam marrë për sipër të përfaqësoj dhe të marrë drejtimin e këtij, e kësaj rryme, e cila po përdoret në Washington për të hequr non gratën e Sali Berishës, dhe si pas dëshmisë së Evi Kokalarit, është ajo që ka dalë në mbrojtje të Sali Berishës ditën që ai u shpall non grata dhe po lobon fort tek republikanët në Amerikë, duke u treguar atyre dhe duke u kërkuar atyre që të ushtrojnë presion ndaj administratës së Partisë Demokratike, pra të majtës amerikanët, administratës Biden dhe sekretarit të shtetit Antony Blinken, të cilët kanë zjerë urdhrin për non gratën e Sali Berishës. Ku po shkon opozita, a është sorosiane apo antisorosiane, apo tashmë që e morëm nuk do të flasim më për Sorosin, apo nuk ka asnjë problem të bashkëpunosh me Sorosian 24 karaç në një aksion të ri politik sovranist që lindi si nevojë për të rikthyer dinjitetin e Sali Berishës, por edhe për të rikthyer sovranizmin dhe antisorosizmin pasi George Sorosi përfaqëson të keqen më të madhe që i ka ndodhur këtij vendi. Do doja shumë miqësisht që të gjithë ata që kanë akses tek personazhet e sipër përmendur, le t'ia përcjellin këto mesazhe zonjës Kokalari
Zotit Berisha, dhe të gjithë atyre që po dirigjojnë frymën sovraniste në vend, të na tregojnë cilat janë kriteret dhe mbi ç'baza vlerësohen njerëzit si sovranist, djathtis dhe antisorosian, dhe cilat janë njësitë mace, që t'i bëjmë edhe ne llogarit nga shtëpitë tona, se si po i bëni llogarit ju, dhe nëpërmjet kësaj mënyre, nëpërmjet kësaj aritmetike, të kuptojmë edhe strategjinë që keni zgjedhur, lojën që po bëni dhe skemën që po bëni. Sepse si antar, apo si njerëz, si aktivist politik, si lexues, si analist, ne kemi dëshirë t'u shpjegojmë shqiptarëve këtë. Ku po shkojmë? Dhe a mund të luftohet Sorosi duke luftuar Sorosin në Shqipëri dhe duke mbështetur politikat e Sorosit në vendet të tjera të botës? Kjo është një pyetje tjetër për Sali Berishën, të cilën shpresoj që ai t'ua kthej shqiptarëve në një moment që do të ketë mundësi. Ashtu si që ju thash në fund të bisedës, pra në pjesën e dytë të bisedës dhe të fundit, unë do dalë të flas pak për zhvillimet e rëndësishme në Ukrainë. Sot ka qenë një marrëveshje, ka qenë patur një takim shumë të rëndësishëm në Stamboll për të çuar bisedimet përpara, bisedimet e paqes ndërmjet Ukrainës, delegacioni i Ukrainës dhe i Rusisë. Kanë qenë pranishëm sot në një ftesë, në një tryezë të ftuar nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, i cili sipas gjasave është personazhi që ka marrë miratimin e të gjitha palëve për të qenë negociatori apo kujdestari i një ujdie ndërmjet Rusisë dhe i Ukrainës, dhe për këtë arsye Turqia është duke u shfaqur shumë e fort dhe shumë e angazhuar për të afruar dhe për të partuar palët. Sot kemi patur pas disa luftimeve të forta në zonat në rrethinat e Kievit. Sot kemi patur bisedimet e radhës në Stamboll, ku ka patur një lloj optimizmi të shprehur nga presidenti turk Erdogan, i cili ka thënë që kemi arsye për të qenë optimist për arritjen e marrëveshje përfundimtare, edhe pse ajo është me sa duket ende larg. Kemi një njoftim të Financial Times, i cili thotë se rusët kanë qenë dakord apo kanë pranuar, janë dakordsuar me një status të Ukrainës që e lejon Ukrainën të antarësohet në Bashkimin Evropian, por një kohësisht e lë atë të zhveshur, pra në një status politik, me status politik antare e BE-s, por me status ushtarak neutral, pra çarmatosur, duke dhënë garanci kështu pra për sigurinë dhe për frikrat e Rusisë për sigurinë ushtarake. Mendohet se delegacioni i Ukrainës ka kërkuar gjithashtu që të shkohet drejt një faze përmbyllëse dhe finale të bisedimeve, çka nuk mund të kryhet sipas delegacionit Ukrainës pa një marrëveshje apo pa një takim ndërmjet dy presidentëve, presidentit Putin dhe Zelenskit. Por ministri i jashtëm rus Lavrov ka refuzuar diçka të tillë dhe ka thënë që ne nuk kemi asnjë arsye që të bëjmë një takim ndërmjet Zelenskit dhe Vladimir Putinit në një moment si ky, pasi ne nuk kemi ezauruar mjaftueshëm të gjitha etapat e tjera të bisedimeve dhe kjo e bën situatën shumë të komplikuar. Duhet ende kohë për të shkuar tek takimi ndërmjet dy presidentëve, ka thënë ministri i jashtëm rus Lavrov, çka tregon se rruga për tek bisedimet do të vazhdojë të jetë ende e mbushur me gropa dhe ende e mbushur me klauzola. Ka patur mosmarrëveshje lidhur me statusin e Krimes, lidhur me detaje dhe teknikalitetet të tjera që lidhen me pavarësinë apo njohjen si toka ruse të zonave si Republikat Pavarura të zonës së Donjeskut dhe të Donbasit. Kemi patur luftime dhe tërheqje të trupave ruse nga zona Irbin, pra
zona 17 kilometra rreth Kievit, duket me sa duket trupat ruse janë tërhequr taktikisht apo strategjikisht. Kjo mbetet për t'u parë në ditët e vijim, por duket qartë që ka patur një tërheqje, me sa duket Rusia ka probleme edhe në logjistike, lidhur me furnizimin e tankeve të saj, lidhur me furnizimin e ushtrisë së saj, me ushqime dhe me karburant, dhe sot janë shfaqur në shumë media ndërkombëtare, por edhe në media pranë Rusisë, që ushtarët rusë kanë nisur të transportojnë patate mbi tanket rusë, që ka të regon që ka dhe probleme ushqimi, ka dhe probleme të furnizimit me ushqim, dhe kjo ka bërë që të tërhiqen nga këto zona tashmë të shliruara nga ushtria e Ukrainës. Deri kur do të shkoj kjo, apo deri kur mund të zgjaten këto zhvillime, ne nuk e kemi të qartë shumë, por kjo do të kuptohet në orët, në ditët dhe në javët në vijim. Një gjë është e sigurt, që përplasja është ende në ditët e saj të nxehta. Përpara disa ditësh un kam qenë shumë pranë zonave të konfliktit, kam qenë edhe në Budapest, kam qenë në një vend sovran të lirë, kotërsisht të shliruar nga Covidi, nga masat, nga pandemia, nga të gjitha këto zhvillime që kanë lidhje me këtë tmerrin e madh të flamës, dhe kam mundur të kuptoj se ditë të tjera të vështira na presin. Unë nuk kam dëshirë as të përhap panik, as të përhap frikë, por ne duhet jemi realistë dhe duhet ta shohim të vërtetën në sy. Shumë lider botëror, shumë drejtues të rëndësishëm të botës, kanë thënë që një val urie na pret të gjithëve. Një val mungese e ushqimit na pret të gjithëve. Kush do të paguajnë të parët? Të parët do të paguajnë shtetet e dobta dhe të pafuqishme. Kreu i OKB-s Guterres ka dalë me një fjalim të jashtëzakonshëm, cili ngjan me manifestin komunist të Marxit dhe të Engelsit, ku thuhet punëtor të gjitha vendeve të botës bashkohuni. Guterres ka dalë dhe ka shpjeguar dhe ka thënë qartësisht se uria do të kap vende shumë të ndryshme, të larmishme, veçanërisht vendet e dobta, do të preken nga një uri e madhe buke, a një kriz e madhe buke, për arsye të krizës e grurit. Dhe ne vërtetësisht mund të shkojmë drejt një epoke krize të re, e cila do të na diktojë të gjithë një përballje të re me një jetë të re. Ne duhet të përgatitemi të gjithë për këtë moment të vështirë, sepse sipas Guterres do të përballen të parat me urinë vendet e dobta dhe të vogla dhe vendet e varfra. Dhe sot të gjithë ekspertët kanë thënë se të mëdhejt e planetit nuk do të lejojnë që gruri dhe buka të shkojë për të vegjlit, përpara se të mbarojnë dhe përpara se të shuhet uria e të mëdhejve. Dhe ne duhet jemi gati për këtë moment të gjithë bashkë. Politikat shtetërore, politikat lokale, politikat e vendeve të vogla, të varfra, duhet të marrin masa urgjente për të vënë në eficiencë çdo mundën prej mundësive të prodhimit vendas. Sepse ky është një projeksion që e kam dëgjuar nga njerëz të rëndësishëm të kësaj bote. Na pret një uri dhe një krizë e madhe buke për shkak të luftës, për shkak të goditjes
së dy depove më të mëdha të grurit të planetit, Rusia dhe Ukraina. Dhe nuk mundemi të jemi të pavëmendshëm ndaj kësaj. Kjo uri mund të ketë pas zhvillime dhe konsekuenca të tjera të rrezikshme që lidhen me pandeminë, me pandeminë, me viruset e tjera të mistershme që po vinë vërdall dhe të cilat po njoftohen çdo ditë në televizion. Çfarë mund të bëjmë ne për këtë? Ne kemi detyrë t'ua themi njerëzve se çfarë po ndodh besnikërisht. Ne kemi për detyrë t'i bëjmë apel edhe njerëzve të ndershëm, edhe hajdutëve që kemi mbi krye. Merrni masa sa nuk është vonë, sepse jemi shumë pranë zhvillimeve të mëdha, prej të cilave të vegjlit e botës do të preken më shumë se të gjithë. Një krizë e madhe urie na pret të gjithëve. Dhe duhet të jemi pranë njëri tjetrit. Duhet të jemi pranë të pafuqishmëve. Pranë shtresave në nevojë. Sepse këtë thot analiza botërore. Fjalimi i ditës i fundjavës së presidentit amerikan Biden në Varshavë ishte i tregues i qartë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta vazhdojnë edhe për një kohë të papërcaktuar qartë konfliktin me Rusinë dhe me Vladimir Putinin. Kjo u lexua qartë tek fjalimi i Joe Bidenit, i cili ndër të tjera tha se Moska dhe Rusia dhe populli rus nuk duhej më të drejtoheshin nga kriminali Vladimir Putin. Si pas Joe Bidenit, kjo duhet përfundonte. Ka reaguar me njëherë Kremlini duke i kërkuar Bidenit të tërhiqet dhe të kërkoj falje, sepse kjo është një ndërhyrje flagrante në punët e brendshme të Rusisë. Ndërkohë ka shpejtuar shtëpia e bardh, e cila duket qartë që është edhe ajo në turbulenca lidhur me atë çfarë po ndodh dhe lidhur me vendimarrjen e saj strategjike për të ardhmen e interesave strategjike të SBA-ve, por edhe të konfliktit me Rusinë, pasi shtëpia e bardh ka vrapuar më njëherë të thotë pas deklaratës së Joe Bidenit se ajo ka qenë një deklarat e interpretuar keq dhe se presidenti amerikan nuk ka dashur të ndërhyjë tek punët e brendshme të Rusisë, por ka thënë që Putini nuk duhet ta qeverisë më Rusinë, ka dashur të thotë diçka tjetër, të cilën nuk duhet ta interpretojnë as rusët dhe as kush tjetër si një përpjekje e Shteteve Bashkuara të Amerikës për të bërë pjesë apo për të ndërhyrë në punët e brendshme të Rusisë. Kjo tregon qartësisht se vetë vendimarrja amerikane është turbulente në këto momente. Sepse në njërin krah presidenti Joe Biden jep deklaratë dhe thot Rusia duhet të shpëtoj prej Putinit me njëherë prej këti krimineli, prej këti vrasi, prej këti njeriu që ka kryer krime kundër njerëzimit, dhe me njëherë pas deklaratës së presidentit amerikan, del shtëpia e bardhë dhe zëdhënësja shtëpisë bardhë, dhe thot me njëherë se presidenti amerikan nuk ka dashur të thot atë që keni kuptuar ju. Kjo tregon qartësisht se vendimarrja amerikane ose është duke luajtur me politikën e shkopit dhe të karrotës, pra edhe shtrëngo edhe liro, por mund të tregoj gjithashtu se vendimarrja strategjike për të ardhmen e këtij konflikti ndërmjet SBA-ve apo Perëndimit dhe Putinit, me sa duket, nuk do të mbyllet shpejt. Dhe është një vendimarrje e cila po kalon në zona shumë turbulente. Dhe kjo na bën të gjithëve të mendojmë thellësisht
se sa mund zgjas ky konflikt dhe deri kur mund të zgjas në ndritën e një tjetër zhvillimi shumë të rëndësishëm, i cili thot, apo të cilin Putini nuk humbet asnjë rast pa e përcjellur tek masat, dhe që është ose fiton Rusia luftën e saj në Ukrainë, ose letë mos jetë bota. Ky është një kërcënim i drejt për drejt, të cilin Amerikanët po e marin nën vëzhgim dhe Rusët po e përdorin si një kamxhik apo si një kërcënim të madh të fundit, duke thënë o fitojmë, o marrim atë që duam prej Ukrainës, ose mos qoftë i gjithë planeti. Dhe ky është një kërcënim i hapur për luftë bërthamore. Drejt ku do të shkojmë? Si do të mbyllet kjo histori? Si do të vazhdoj strategjia Amerikanëve? Cila do t'jenë konsekuencat e takimeve në Stambol? Cila do t'jetë rezultantja e ndërmjetësimit të Turqisë dhe rolit që po merë presidenti Erdogan? Cila do t'jetë e armja e përplasjes në teren? A është tërheqja e trupave ruse, tërheqje strategjike apo taktike? Një lajm tjetër shumë e rëndësishëm nga tereni që vjen është se Rusia ka patur humbje të mëdha në tanke, dhe kjo ka bërë Vladimir Putinin që shumë nga tanket e saj ti ngarkoj me municione luftarake, por duke i zëvendësuar tanket me forestrada 4x4, sepse humbja e një sasie kaq të madhe tankeve dhe të njerëzve është duke shkaktuar humbje të mëdha në logjistikën e saj ushtarake dhe luftarake, ndërsa humbja e forestradave mund të jetë më e lehtë dhe më kapërdyshme. Pra më e përfitshme dhe më e kapshme, për më e përballueshme nga ekonomia ruse, e cila duket qartë. Një zhvillim tjetër i rëndësishëm është në botë se po bëhet lufta e madhe e monedhave. Kina po përpiqet fuqimisht që të bëj të fusë në lojë yuanin, duke bërë një pjesë të marrëveshjeve tregtare apo të marrëveshjeve të biznesit me vendet e tjera, të cilat blejnë sasi të mëdha dhe të konsiderueshme madhe rreth shpresës së saj. Rusia po bën tentativa gjithashtu që të përdorë rublën, e cila po shkon në pikjatë ditët e fundit, të përdorë rublën për të shitur gazin dhe naftën e saj, pra po nis edhe njëherë kjo përplasja e monedhave, që tregon që do të kemi edhe një turbulencë tjetër ekonomike sa i përket pjesës luftës së monedhave dhe luftës së përgjakshme ekonomike, e cila pa asnjë dyshim ka ndikime dhe konsekuencat e saj në përplasjen luftarake në tokë. Si do të shkojnë zhvillimet në këtë, mbetet për ta parë dhe për ta analizuar. Do të jemi bashkërisht ditën e 8 në 19:30 si gjithmonë live këtu në NTV televizion për të parë zhvillimet e tjera. Dhe përpara se unë t'ju flas dhe të bëhem gati për t'i dhënë përmbylljen këtij emisioni, ashtu siç ju pata premtuar, unë do të marrë një pyetje t'i jap përgjigje nga zoti Sami Murati. Sami Murati më ka bërë një pyetje dhe më ka thënë, janë disa pyetje, pra shumë kanë ardhur, por unë do të marrë disa prej tyre. Zoti Sami Murati më thot, Krishnik, si munden shqiptarët që ta mposhtin këtë kupol anti-shqiptare, qën e qeverisë Shqipërinë dhe shqiptarët prej 80 vitesh, a mundeni ju ta bashkoni inteligjencën shqiptare, ju pra dhe PSHA, inteligjencën shqiptare për të, dhe a mund të shpëtoj Shqipëria prej kësaj kaste politike? I dashur Sami, unë për para disa ditësh kam qenë jashtë Shqipërisë, ashtu si që kam njoftuar, dhe ndër të tjerët kam takuar me disa shqiptarë, me një zonjë shqiptare ndërta, të cilës unë i bëra të njëjtën pyetje, apo që shumë prej njerëzve të interesuar për vendin tonë, për Shqipërinë, shqiptarë sigurisht, a jemi përballë
një kaste që nuk kemi ne fuqi ta mposhtim, a ka fuqi dhe energji ky popull të rimbledh inteligjencën e tij për të shpëtuar vendin nga ajo që Samiu i nderuar e quan një kast që qeveris Shqipërinë prej 80 vitesh. I dashur Sami, për t'i rënë shkurt, kjo është pyetja dhe dilema më e madhe e Shqipërisë. Po ka fuqi, mundësi dhe ekzistojnë të gjitha energjitë, vullnetet dhe dëshirat që ky vend të bëhet. Dhe unë këtë e kam parë tek shqiptarët në Shqipëri dhe tek shqiptar adetar patriot dashamirës të cilët u mbushën syt me lot sapo dëgjojnë emrin Shqipëri dhe Tiranë. Ka njerëz që përpiqen, luftojnë dhe duan që kjo të ndodhë, që inteligjenca shqiptare brenda dhe jashtë vendit të grumbullohet dhe të pastroj lumin. Por çfarë ndodhi, dashur Sami? Lumi ka bllokuar shikimin e njerëzve dhe ka vënë një cip, një perde ndërmjet njerëzve të mirë dhe ndërmjet shpëtimit, kauzave të vërteta. Kjo shtres që është lumi i Shqipërisë, janë militant të verbër, interesaxhi, njerëz që kanë rrinë tërë ditën në rrjetet sociale duke sharë, duke pështyrë, duke folur, duke anatemuar gjithçka të re që lind. Këta janë lumi, por lumi është vetëm një shtresë e vogël, e cila ka është vendosur në formën e një perde. Por ata nuk janë të gjithë shqiptarët. Shqiptarët kanë ende brenda tyre njerëz të mahnitshëm, njerëz të jashtëzakonshëm, njerëz që e duan këtë vend. Por kjo shtresë e lumit nuk i lejon ata të dalin në sipërfaqe, të shfaqen dhe të marrin në dorë fatet e kombit dhe të adheut. Shumica e këtij vendi, shumica e këtij populli janë njerëz të mrekullueshëm, të mahnitshëm, të jashtëzakonshëm, të pastër të ndershëm që duan vendin, e duan Shqipërinë, e duan të bukurën, të mirën, të drejtën dhe po arratisen çdo ditë. Sepse kjo shtresë e vogël e lumit është duke i mbajtur peng. Duke punuar të gjithë bashkë, media, intelektual, gazeta, portale, shkrimtar, poet, inxhinier, mjek, doktor, çfarë janë brenda Shqipërisë, në trojet shqiptare, në diasporë dhe kudo ku janë në botë, ne të gjithë bashkë, duke i dhënë dorën njëri tjetri, duhet ta çajmë perden e lumit dhe të mbërim të këshumica e shëndosh e këti populli, të jashtëzakonshëm, i cili jo rastësisht paraqitet nga propaganda e regjimit dhe e establishmentit si një popull lum. E vërteta është, i dashur Sami, se ky popull nuk është lum, por është një shtresë e hollë e lumit që nuk lejon që pjesa e pastër dhe inteligjente e kombit të bëhet bashk apo të dalë në sipërfaqe. Unë, ti dhe ne të gjithë bashk kemi detyrë t'i japim dorën njëri tjetrit dhe ta çajmë të gjithë bashk perden e lumit që është shumë e dobët, shumë e brisht, është e brisht si rrjeta e merimangës. Dhe t'u tregojmë këtij populli të mahnitshëm që nuk ka pasur fuqinë e ekzistencë përgjatë gjithë historisë, nuk ka patur fuqi në botë ta asimiloj, ta zhduk, ta shfarros, dhe ne do të ekzistojmë për inat atyre që nuk na duan, apo për inat atyre që duan na shuhen. Dhe ky popull ka brenda vetes
shumë energji të pastra, shumë energji të mëdha, shumë energji të cilat e duan Shqipërinë, e duan vendin, e duan një të ardhme më të mirë për këtë vend. Por është shtresa, është perdja e lumit të cilën e kemi detyrë kombëtare, shoqërore, politike, të gjithë bashkë, që ta mposhtim, ta çajmë dhe ta thyejmë. Një pyetje tjetër që më ka ardhur nga, kështu që duhet të jesh optimist, i dashur Sami, dhe unë jam shumë optimist, që do të ketë sepse shoh çdo ditë njerëz të cilët punojnë për këtë vend, çajnë për këtë vend, lotojnë për këtë vend. Dhe sa i përket pyetjes së zotërisë tjetër, që kush i bën listat e anti-Sorosianëve në Shqipëri, besoj që e kam ezauruar edhe këtë përgjigje gjatë minutave të fundit të bisedës. Shkojmë bashkërisht drejt fundit të bisedës. Ju kërkoj të gjithëve, ju falenderoj të gjithëve për kohën që ndani me mua, ju falenderoj të gjithëve për shpërdarjet që i bëni videos në mënyrë të jashtëzakonshme, ju jam shumë mirënjohës për këtë. Ju ftoj të gjithëve të na vini na bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, në TV televizion në YouTube, mos harroni, dhe Krishnik Osmani gjithashtu në YouTube, mund na bashkoheni në faqen e Facebookut të në TV televizion fanpage, këtu në Facebook, edhe në Instagram. Ku ju mund të ndiqni zhvillimet e ditës dhe ngjarjet të tjera të cilat ndodhin nga minuta në minutë, deri të njëjtën në 19:30, qofshi të gjithë nën kujdesin e Zotit dhe miru takofshim bashkërisht në pult 7 këtu në NTV televizion për të tjera zhvillimet e rëndësishme që do të ndodhin në orët në vijim dhe për tjera zhvillimet e rëndësishme nga bota, zhvillimet cilat kanë ndikim të drejt për drejt tek jetët tona, tek politika jone vogël, e cila është drejt për drejti fuqimisht e ndikuar dhe diktuar nga këto zhvillime të mëdha. Mos harroni edhe një herë, lutje nga zemra të sinqertë. Nuk e çajmë dot vetëm këtë histori, për ta çarë këtë histori. Pra, për të bërë gjithë se cili detyrën që mund të bëjmë. Ne duhet që këto mesazhe ti përhapim sa më shumë. Në qoftë se ti nuk bie dakord me mua, sigurisht fike kanalin, fike Krishnikun dhe kaloke diçka tjetër dhe thuaj unë nuk jam dakord me ty sepse ti po ja fut kot. Përsa, ju të tjerët që bini dakord me këtë që po them, dhe që mendoni një lloj si mua, kështu siç po e bëj unë, kaq sa kam unë mundësi të bëj, të ndërgjegjsoj njerëzit. Këtë që po e bën ky kanal televiziv, këtë që po e bën faqja ime e Facebookut, kaq janë fuqitë dhe mundësitë mia modeste. Bëj edhe ti aq sa ke mundësi, duke e çuar këtë mesazh tek miq dhe tek shokët e tu. Nëse mendon se ata duhet të dëgjojnë këto mesazhe. Bashkë natë mirë, miru takofshim të ejte në 19:30 këtu në NTV televizion me pul 7. Ju faleminderit.